Shëra marrë kë kujshi a budall. O, kujshi, mirë mbrëma. Gjona bidhu mirë mbrëma. Ty më re burr. Qa u bo mërë qa u një? Qa u bo qa u një qa ja? Qa i ki E janë shbe Tinder? vrojta këtë kujshin, këtë bodallën këtë. Pse, mërë vrojt e kujshin? Më tha, mi e mroma, më tha pikë ca bojt, budala. Vesh pse tha mirë mbrëma e vrojte. Pa, unë të rezi e me më thonë pikë ca bojt, mu mi e A mroma. je mërë të interesi me vroni njëre, a je interesi plus pa të bosen? Aaaa, unë e A përqë dishin a shtipun, kështi bra. mbele, ej! Pa, ola së më hanë. Pa jo bre se ka A e din thonë ku që shoj? shtët vlo ma i kese kundështori. A e din ku shoj? Kusha? Beqiri vloj shabonit. Ja mërë më stuj. Kur Po, na po, shë paske e zotin, morë në po. qof. Belazhin, matë malë na paske pru ndirë. Pse shë apë thu, bona i sena, ja? Pa që është zbanë mërë që koma na mëjë dëve tash. Ju vesh ty, Jo, se bëse me kon kanë mish, vesh jo, bëse ty, sa e që ja kanë kësha mish. bo halal. Po Mu thua? më sa një brat punë, që ju kërë kom O, këdo ne një dini që këmbure. në rast të tina, o, vlo. 5 plumb ma lullet bolet janë i. Pas ma drejta mu altin. U kry. Mira kom bu. Kuj na mëre mirja ke bo, pa të bo sa njere. Qyshe pa të emrin kë? Beqera Shaban. Jo, Shaboni, vloj Beqirit. Të me thonë Beqer Shaboni. A Shaboni Jo, ka ka. që, Shaboni, vloj Beqirit. O Shaban! Dil Kusha pak, dil! bre? Po kushan këtë vakt bre? Që bre, Qa po dani Shaban, atë janë mura unë mirë? këta, a jo më këta bineqin. U bineç ka ka këta. Qaj një ka thoni bre, kusha bineç? Shaban, kë... Ja, po... Daj, Vloja me ke ka fër bo kry. një gabim të madhë. Ty për së Po, kishtë qa që. ka bo vlojët? Vloja më ta ka vro vlonë tënë. Që e ka thube, po ku gudzën ju me ma vrovlo dhe me mërë të progu i derës, ha? Jena oj, që Ku? ata jena na. Mo, Ku? mo, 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 se nëzër, Mos se gjuj, mos gjuj. nuk bën kështë, nuk A ju bën. ka bo vlojëm ju me bro? Bolo ju që qua sa ba, më tha mi më ma pikë sa bojë, të nëzër altin, tau, lullet A që kjo bolit. arsye për doket me ma vro vlojëm, ha? Ska arsye he që A dene Shaban. që për vlojëm tem e koli këtuën? Pa ebe se kete njojnë beshirin e din ketë katë unë i A shabon Beshirin e beqirin. ke vroa? Pa. Beshirin, Pse? pse? A e të bursa e vishdita ditës e ka posë. Kështë ma ke vroa vlojnë e vëgël. Beshirin Cilin hajtë se... vlo të vëgjel? Një tjetër e kam, me Për smetin, një me, alo. o në kishë komenu që e ki vesh një vlo. Jo be, Beqirin e kam vlo binjak, ashtu kështë ketën përzishin me to. Jepshin pare, kështë Eee, am kesh unat mundi mas kësh bërë që pështu aja unë. pjatina. Ja me mirja ke bostë, Pa, ma tje mo. ka gjithë. Da, duhet me dhona për këtë farm. Qa Që të dhët? këndë vlojnë, da kem nëjse më bërgja nej. Naj motër a kene? Po e kem një, Po po kë na kanë vlo e quaj me ka një shtasnijën. atë? Na vlasë një. Hajde djemë mirë, hajde e në mranë. Hajde së t'ja lidhëm kësaj punë e krytë. Për e Vallaj do të nishtë, mu veç marr vesh farë. diçysh. Hajde nishtë. Ja, diçysh do të më alil se Hol vao ke në, bot. hol në. Lullu Une. ti, jo unë s'u më përri në kam, se s'u më Qysh bëjmë. ka shtu thonë, ne vlo ma kini morë, ne motër pja marë dhe. U kry kja punë. O U kry kry vesh. motra e ko i behone. Qa ka, na i hunë ty me a? Jo, s'ka unë thime, po e kanë lështu me 7 fëmijo. Kjo Ja, t'a më bon, gurë. ty me bo ka bol, na ka bol, ta bojnë për qita, që ta vlo. Ish më stanim Opa, ty supera, mas fmit ja mom ke bo jo në qatë veç zez. motrën. Ja, ja, dhe fëmi du t'mi mojti. Jo, ma jem Ja, veti. nëse pranon me thmije me krejt po ta Ta këto, jepëm. po. Po djem, ju Ndrysh. ma kini morë vlohën ta shapet po... Apet po Duhet. qështë regula? Po Nuk qa mënëm mjë po bo aty te... në fmive na. Pa bio me bëjë isha dush? Po te a the vet nuk po manim për vlo. Qa po dën Pa ka tash. një, shëm a ka ma një shtash. Qa po ndryshon të kështo. Apo që Ha? cërë se dhe na kena me viti. Na jenë Ha? 2 të një. E, qa po A thu pe ti? u lormen. A pe ull? Une, jo. Ulle ma mirë të bjen. Ulle ma mirë se dy janë, dhe ta shkrepi. Qunu atë jam, qunu se me alti me ruza veç ju ngu ca pak. Po Vështë e, po jam ta një se kesh jam ditu me marrë luse, motrën edhe me a, kom 8.000 e gjak? lemë me shtot. E, Mi qa vre është të burë. bën? Hajde një naltë, hajde t'ju ka zoj diqka nëmë. Hajde. A dini A, me lupi ka do? pi Jo, qka? mëre, s'ke marak me luna. Por e me? Ja. A përshëtërini me flejt pak? Po flejmë Allah i pak mas i ke marrë shtu për të bëjmë mo... S'po të zhalitu ma kush? A Ma në mas se ratë, ta anë, ka jo, e vro di jo në për vlo... pak.
Masi ta ka vro vlon, po dëhet më t'ngu se as qish Qëra orë afroj, këtë afroj shtë pak, bilet. afroj shtë. 3 është 3 euro, Të a që ka pak, po. afroj pak, e të. Hajde, Ti për një me ke pas vlojnë po dalë, që kjo jemi me kryinë e jashtë të këple. Ma ljovë, mu ne hajde. unë asë banë. O, Era pe tani, nga është zri, 3 a, euro pe nga pak. zri mirë. Hull, hull, birë, birë, se qërësha në abone. Shkuj se mirë, Ma po ma mirë sis shkon më të në vrosh atë. Ma sis në vrojti mirë. Mirë, O po. djem, fleni pak se për pak vijone. Fleni, fleni pak, fleni. Ku, kërë, haj. Ratan. Aj. O, çfarë mirë. O, çfarë trupi pastka. O. O Hasan. Kaka flejtë. O Hasan. Kjo është nëndrat mëlloja. O Hasan. Qo bo bre. Oj, kom pa da ondra, bre. U am Qfar dil ke, ondrash? a u ke beqiri. Am dil ke një gugut fletërej ke e bardh, her më bëj ke e zes. Tari më dil ke një njeri i qelbër, ti madh, me një kali. Fa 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 u silke. Po ku mës më Hapi, dalë o vlo u që ke ke vro madhu. njëri, ku mës më dalë normal që gjithkuj na i del. Qërë është të Frima, bëtështë, qërë? frima këtu më njëri. Mës pa hirje ke po që të vetë pa flejt. E tu ka diftu që i kalli. Jo, njerin hypet në kali. Njëri, qëfar njëri be? Njeri gjelbërt. Qysh be i gjelbërt njëri? Gjelbërt, që kështu është ta, që është ta. Ja, mës ka shanta, po në ondër është aja veç. Pa, ndur da, ndur, nësë ta Po ku shekun për met një me. mëre kësha boni? E ja, ikim se që ti spizo besë fërë, se shkën na A, fut mëse lëm, lullet balë. puna. Hajde, dollo me itë. Hajde, të përpora vlasë që shëke bo këtë Eq, cisë. na murë motrën me 7000, a? E hangër. Qa me bo? Që tak i kekem prit, e këshim ditja këshim ro ma erat atë majmun. Po, Hajde. hajde. Ua thash? Ondërja me O, dhona. djem bre! O, iki! O, iki! O, djem lal nëse jo morë mja morë mutrën. O, kur shumë kjo mare më qa Po na që mare këtë me modë për bone, o. ashoj? A më zanë e qatë. Qa mëre, po kë s'po t'hajka, kë alë ti Ka paska. s'po t'voj kama, es tu et. Hajde E, o, kastra vet, es tu. O, djem. O, kastra vet si katërt. O, qmaka. Qo se haj gare këmë po, qo se me ruza. Me ruza, me Qo ruza. se me Me ruza. ruza. O, djem. Ka dalë me buzën, shkova mu dok maj mirë që me më po mu trajuve, unë jam Ai, beqirin. bo, mërë, kështu si... Pra, Qështë beqiri me beqiri, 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 beqiri. Ja, gjenau si ja. Me ruza, me ruza, Që qua. me ruza është?